Dikur ishin të vetmet mjete që përdoreshin për të mbajtur apo transportuar ushqime dhe produkte të tjera bujqësore. Të lëna për shumë vite në harres, sot koshat, kanistrat e shportat e punuara në mënyrë artizanale, sërish gjithnjë e më shumë po kërkohen në treg si elemente dekoruese, por ata që i punojnë janë gjithnjë e më të pakt. Kjo sepse punimi i tyre është mjaft i vështirë dhe kërkon shumë kohë. Pëllumb Mustafai e ka trashëguar këtë zanat nga gjyshi dhe babai i tij. Në fillim si pasion, ndërsa sot puna e ndihmon të mbaj familjen. Në kohën e munizmit kemi bërë kosha për fermën, kurse tani, nga që s'ka pun, se s'më merë njeri në pun, sepse kja mosh madhore, u detyrova që të pres supra dhe të vazhdoj zanatin e prindrëve tanë. Thurja e shportave kërkon shumë kohë. Pëllumbi na shpjegon se si është e gjithë procedura e prodhimit të një shporte nga fillimi në fund. Për të bërë një shport, duhet të shkosh në zavë, në lumë, me pre një deng me supra. Do të zbardhish, do të alesh të thajt, do më la një dit pune shkon me fjalë vetëm me prerje dhe bërje, zbardhje në suprës. Të nesëm në pastaj do fillosh të bësh një shport, ose dy shporta, procesi i thurjes gjatë 3 orë një shport. Kurse koshin që bëjmë 50 me 20 lartë, 50 lartësia, 20 gjersia, a i shkon 4 ore gjysëm. E me gjitha të, Pullumbi thot se puna e ti vlerësohet shumë pak, e më shumë fitojnë tregtarët se a i. Me 20 gjersia, 50 lartësia, unë i ati ti marrë 10.000 lekë, kurse a i e shet 20 euro. Por, pavarësisht mos vlerësimit, a i thot se këtë punë e bën me pasion, dhe si vazhdim të traditës së të parve, e i vjen keq që a i është brezi i fundit i familjes që do të thurë shporta. Sa të kem jetën, unë nuk e lejtë të zanat. Por unë duat që ti mësoj fëmit, po fëmit nuk i kam këtu, sepse fëmit i kam me profesionet të ndryshme. Fëmit të tjerë të fëmive nuk vinë ata.